Në këtë pjesë të fundit të emisionit do të ndalemi tek rëndësia e një regjimi të mirë ushqimor, sidomos në këtë ditë ose në këtë javë me temperatura të ulta dhe në ditë të ftohta. Ne do të mirëpresim në studio mikesh të emisionit ton, nutricionisten Jola Kaci. Jola, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vjen e dashur. Faleminderit shumë, kënaqësi që të kemi këtu. Kënaqësi shumë edhe për mua dhe shumë faleminderit për ftesën. Faleminderit juve. Ulemi edhe të tregojmë ose të ndajmë më mirë me publikun, këshilla me vlerë, se si mund të mbrojmë shëndetin tonë dhe të jemi sa më të kujdesshëm në ditë të ftohta, në këtë dimër le të themi që mbase do të jetojnë ditët më të ftohta të këtij sezoni. Patjetër që po, kur kemi të flasim për shëndetin, gjithmonë janë ato pikat më kryesore, sepse ndryshojnë gjatë gjithë kohës, në varësi të stinës, në varësi të personit, dhe kemi shumë për të folur për këtë pjesën. Kur themi për ditët e ftohta, një ndër gabimet më të shpeshta që bëjmë edhe që i kemi më problematike janë gjithmonë që ne mundohemi të konsumojmë gjëra që kanë kalori shumë të larta. Duke qenë se mendojmë se kjo do të rriste energjinë tonë për të rregulluar ose neutralizuar temperaturën e trupit tonë. Gjithmonë kjo është që ushqimet me kalori të larta. Tani kur themi ushqime me kalori të larta, kemi pjesën e yndyrnave, pjesën e karbohidrateve. Plus ajo që është shumë e rëndësishme është që ne mund të anashkalojmë edhe vaktet. Tek pjesa anashkalimit të vakteve, gjithmonë kemi që mëngjesi mund të mos konsumohet ose e konsumojmë drekën shumë vonë, darkën e lëmë për pjesën që mund t'i mbledhim të dyja në një vakt, megjithëse ne gjithmonë dëshirojmë që të kemi tre vakte kryesore, që kemi thënë edhe dy mini vakte. Ajo do të ishte balancimi perfekt që mund të bënim. Çfarë nuk duhet të mungojë në sportën tonë të konsumit gjatë këtyre ditëve në veçantë? Pa tjetër që perimet sezonale dhe fruta sezonale janë ato që i preferojmë më shumë. Kur themi, kemi për shembul pjesën e brokolit, lule lakrës që mund t'i kemi, pastaj kemi karotat, kemi perimet me ngjyrë jeshile, kemi gjithmonë frutat, portokallin, mandarinën, shegën që shumë një antioksidant shumë i mirë, kivin, këto do t'jenë ato primare tek pjesa e shportës së perimeve, dhe të frutave, gjithashtu që është shumë e rëndësishme dhe që e anashkalojmë është pjesa e qumshtit me nën produktet e tij, duke pasur parasysh kosin dhe kefirin, që janë shumë të rëndësishme për sistemin imunitar dhe për shëndetin e zorëve. Sa e parandalon një virus në këtë periudhë ose ftojen mbase një regjimi mirë ushqimor, sa do të na ndihmonte? Do të na ndihmonte shumë për shkak që mund ta kalojmë më lehtë, mund të kemi simptomat më të lehta edhe do të kemi që të jemi të paraprerur sepse sistemi jon imunitar të mos jetë gjithmonë nën rrezik, edhe këto ulje të ngritje që i bëjmë shpesh trupit tonë nuk do të ishin të preferuaret për ne si dietolog. A janë praktikisht fëmijët më të rrezikuarit, dhe janë ato që duhet kenë mbase edhe kujdesin më të madh gjatë këtyre ditëve? Patjetër që po, sepse fëmijët i kemi edhe më shumë në vende që janë në shkolla, edhe që mund të bëhet një ambient që mund të ngjiten më shumë virozat ose pjesa tjetër, kështu që ajo është pjesa më e rëndësishme tek fëmijët që duhet kemi kujdes. Plus që në periudhën e dimrit na ndryshon shumë ushqyerja, edhe tek fëmijët e kemi që gjithmonë e kemi që nuk më hahet kjo ose tek prindrit që kanë këto tekat e vogla që mund t'i quajmë. Edhe kjo është pjesa më e vështirë, por që me disa rregulla që gjithmonë duhet të jetë dreka ose darka e gatuar në shtëpi mëngjesi, një mëngjes i shëndetshëm me vete. Ti marrim pak sa me vakte, atëherë më vjen që jemi edhe më të drejt për drejt për publikun. Nëse bëhet fjalë për fëmijët, si duhet ta nisim ditën, si duhet të jetë një mëngjes i shëndetshëm për ta? Patjetër që veza nuk duhet të mungojë tek pjesa e fëmijëve. Pastaj kemi tek nën produktet, kemi edhe djathin, mund të jetë një gotë qumësh, nëse më duhet t'i rendis në këtë pjesën, fruta dhe perime anash pjatës do të ishte idealja për pjesën e fëmijëve, që edhe të jetë e bollshme, por të merren të gjitha vlerat ushqyese. Pastaj gjithmonë kemi, sepse tham një mini vakt të vogël pas mëngjesit, që mund të jetë një frut, mund të jetë kos, kjo është në varësi të përzgjedhjes që ata dëshirojnë, ose mund të jenë të dyja kombinim së bashku, edhe mund të jetë si kos me fruta, por gjithmonë i përgatitur në shtëpi, edhe mund të jetë edhe për fëmijët më i këndshëm. Pjesën e drekës nuk duhet harrohet pjesa që duhet kemi gjithmonë ushqim me perime. Plus pjesa e mishit, sepse shpeshherë mendojmë që mishin duke qënë se ka kalorin, meret se shumë persona nuk duhet të konsumohet, por tek fëmijët duhet jetë, gjithashtu edhe tek të rriturit, por sasia gjithmonë ndryshon. Tani mishin gjithmonë e preferojmë të jetë i zier ose i pjekur në furë, që është më rëndësishmja, sepse gjithmonë jemi mësuar me këtë mishin të skuqur, që tjetë pak më i dashur për fëmijët,
Prandaj gjithmonë mund kemi sup, mund kemi ushqim me perime që mund jetë së bashku me pjesën e mishit. Mund kemi makarona sepse fëmijët i pëlqejnë shumë, edhe është komplet në rregull. Mund kemi bulgur, pastaj tek pjesa e karbohidrateve mund të ndryshoj. E rëndësishme është që të kemi bashkë me perime të jetë gjithmonë anash edhe sallata, pjesa e sallatrave. Kështu që në periudhën e dimrit tek pjesa e sallatrave mund i kemi për shembull me lakër të kuqe, me karrota, i kemi ato që mund t'i zëvendësojnë sepse gjithmonë dihet vera është pjesa e sallatrave, por edhe në dimër kemi alternativat e duhura. Disa alternativa për disa pjatë, le të themi, si mund të servirim një sallatë mirë në këtë periudhë dimërore? Fëmijët e kanë shumë qef ngjyrat. Kështu që tek sallatrat ngjyrat nuk mund të mungojnë. Për shembull mund të kemi me qiqëra sallatrat me kos ose lakër e kuqe me kos, edhe ajo do të jetë shumë e mirë nëse do të bëhet me kombinimin e mishit që mund të jetë në formë qoftje. Kështu që ajo do të ishte perfektja. Gjithmonë mund të kemi sallatë me kurpurdha, me mishpule, me vezë tek pjesa që mund të jetë edhe më e bollshme nëse fëmia për shembull i bezdisës ose nuk do të marrë shpesh, nuk mund ta konsumoj mishin, kjo do të ishte një alternativë e duhur. Okej. Okay. Është gjithmonë pjesën... po, jemi edhe tek darka. Për pjesën e darkës, gjithmonë duhet të mendoj që të kemi me perime pjesën e mishit, por edhe si pas vakt, sepse e kemi këtë orën që gjithmonë ose pas detyrave që bëjnë fëmijët, kur shohim televizor, është edhe ajo pjesa që nuk kemi takuar gjatë gjithë ditës, edhe e duam që të mblidhemi si familje. Shpesh aty për shembull mund të abuzojmë me ushqimin, kështu që për ta anashkaluar atë pjesën, zgjedhja ideale mund të jenë fruta, frutat e thata, mund të jetë ndonjë çaj bimor për fëmijët, një gotë qumësht. Kjo ndryshon pastaj në bazë të preferencave që mund të kenë. Është gjithmonë le të themi më e vështirë për të përgatitur regjimin ushqimor të fëmijëve në veçantë, duhet më shumë imagjinat, më shumë vizion për t'i edhe gënjur paksa në thonjza për atë që je duke i dhënë për të ngrënë. Patjetër që po, sepse tek fëmia duhet kemi një kujdes paksa më të veçantë, por e mira e të mirave dhe gjithmonë që e themi është që të kemi së bashku me regjimin ushqimor që i bëjmë fëmijëve, të jetë i njëjti regjim ushqimor i shëndetshëm për familjen. Në momentin që ne gatuajmë diçka tjetër për vete dhe nuk është si të themi aq shumë e shëndetshme, atëherë edhe fëmia do të kërkojë që ta provojë pjesën e ushqimeve, që është krejt normale sepse jemi të gjithë të ulur në një tavolinë dhe duhet janë ato gjërat e para që provohen, eksperimenton me ushqimin, kështu që edhe ajo, prandaj për të shmangur atë rrezikun, duhet ushqimi shëndetshëm edhe për pjesën të tjerë të familjes. Edhe për të rriturit gjatë këtyre ditëve, do të këshillonit 5 vakte, 3 vakte kryesore dhe 2 mesovaktet për të cilat duhet jemi gjithmonë besnik. Patjetër që po. Sepse gjithmonë ne kemi këto ndryshime që i ndodhin organizmit, për shembull nuk konsumohet mëngjesi, kemi ndryshimin e nivelit të sheqerit në gjak, edhe kemi ato dridhjet, këputjet, lodhjen që mund të jetë gjithashtu për shembull kur ja anashkalojmë vaktin, pastaj nuk dim se çfarë të konsumojmë për drekën ose mund të konsumojmë më tepër, sepse ndodh ajo që ti sado që ti jesh i ngopur e ke marrë sasinë e duhur, por pjesa që ty të duhet edhe konsumon më shpejt, sinjal le që shkojnë në tru akoma nuk janë të përgatitura për këtë pjesën. Kështu që edhe për të rriturit do të jetë njësoj, 3 vakte kryesore, 2 mini vakte. Nëse nuk mund të jenë 2 mini vakte, atëherë mund ta zbresim në një, por 3 vakte kryesore duhet të jenë me patjetër. Ela kemi disa këshilla për të tjerë individ që mbase vuajnë nga sëmundje kronike? Patjetër që po, tani për çdo person, sepse prandaj janë edhe regjimet ushqimore të personalizuara. Në një familje që mund të kemi një regjim ushqimor të personalizuar, patjetër që mund të kemi receta të shëndetshme, por kjo varion edhe në bazë të sëmundjeve që mund të kenë. Në bazë të çdo sëmundje, të ilaçeve që mund të marrin, të moshës që kanë, të aktivitetit fizik, edhe gjërave të tjera që janë shoqëruese në bazë dhe jepen këshillat, sepse nuk ka asnjë gjë që mund të jetë kjo është për këtë person edhe është e prerë me thikë. Gjithmonë duhet marrë një disa të dhëna për para se të flitet që në bazë të asaj të vendoset edhe për persone. Kështu që ato gjëra që i kemi fikse të mësuara si përmendësh nuk janë shumë të vërteta. Apo shkojnë pacientët gjithnjë dhe më shumë drejt regjimeve ushqimore të personalizuara, apo futet kjo tendencë, le të themi? Patjetër, sikur e kemi në rritje, megjithse më duhet ta themi sepse po e shoh çdo ditë më tepër që gjithmonë në muajt e verës presim diçka.
që aty të kemi një rezultat më të mirë. Edhe si kur muajt e dimrit e shoh edhe unë tek pacientët që e lën pak anash, presin që edhe pak 2 muaj, pastaj do ta filloj regjimin ushqimor. Kjo është edhe një ndër marrëdhëniet e këqija që kemi me ushqimin, shpesh e quaj unë, sepse nuk mund ta marrim sikur ne gjithmonë duhet të japim ose të marrim kilogram. Kjo është një ndër gabimet e shpeshta. Normalisht që ti me një regjim ushqimor për 5-6 muaj, varet se sa kilogram mund të kesh, ti do të japësh ato kilogram në momentin që vendosesh në regjimin ushqimor. Për mua si dietologe, shumë e rëndësishme është marrëdhënia që ti do të kesh pastaj me ushqimin, sepse ushqyerjen do ta kesh gjatë gjithë jetës. Nuk është një periudhë që okay do mbaroj dhe pastaj un do të kthehem si më përpara. Ajo duhet të vi gradualisht edhe në mënyrën e kombinimit të duhur të gjërave. Pra, pavarësisht ndryshimit qasjes që keni vënë re me kalimin e kohë sa do pak, vjon ende që regjimi ushqimor të lidhet në mënyrë të drejtë për drejtë me peshën, fillon interesi më i madh pak muaj më vonë për të patur një peshë sa më të përshtatshme për verën, për atë paradën e verës, apo çfarë ndodh? Në periudhën e dimrit më duhet ta them edhe i ftohtë indikon, pastaj është parë që në shumë studime kemi edhe një rritje më të lartë të zbulimeve që bëhen për persona që diagnostifikohen me depresion, ndikon edhe kjo. Edhe janë shumë faktorë, por një ndër gjërat më kryesore që e shoh unë gjithmonë është që të marrim edhe të japim kilogram, sidomos më tepër në periudhën që dukemi. Kur është ftohtë, sikur e lëm pak më anash edhe e kemi atë pjesën më të rehatis, sepse nuk munde më shumë ftohtë, i kemi pak ato justifikime që janë të drejta, kur e kupton sepse gjithë e dim se si është jeta e ngarkuar, puna, pjesa që mund të jenë student, shkolla edhe gjitha këto, por një ndër gjërat më kryesore që mundohemi të shpjegojmë edhe që shumë rëndësishme është një marrëdhënie e shëndetshme, nuk është që ti mund të konsumosh gjithmonë një ushqim të shëndetshëm, por të kemi një marrëdhënie të shëndetshme me ushqimin, kjo është më e rëndësishme të paktën për mua. E keni vënë re, a jemi konstant në regjimin që kemi, apo jemi paka shumë momentale, arrim një lloj rezultati edhe më pas i rikthehemi sërish regjimit të mëparshëm? Normalisht, se në momentin që shumë herë ne e ndëshkojmë veten me ushqime, ose në momentin që japim kilogram, në mesazhe që marrë është gjithmonë për shembull që unë e kam arritur këtë kilogram, kështu që sot do i bëj vetes një dhuratë që mund të iki të konsumoj një ëmbëlsirë, që është shumë në momentin është e bukur, është diçka në rregull, por thjesht duhet ta dimë që kemi edhe alternativa të tjera të shëndetshme që mund t'i konsumojmë. Ose gjithmonë që e them në qose më përpara ke konsumuar një pjesë të madhe, një porcion të madhë, konsumoje gjysmën. Nuk do të thotë që ne me një herë të mund të heqim dorë, sepse ka persona që janë mbi 40 vjeç, mbi 50 vjeç, që vinë dhe duan ta ndryshojnë regjimin ushqimor, kështu që është pak e vështirë në momentin që ti të thuash si dietologe që tani këto 50 vite ke bërë çfarë ke bërë, po tani do të kemi një ndryshim total. Kjo është pak sa që edhe nuk mund të arrihet me një herë kur e sheh. Në praktik, në teori mund të jetë komplet në rregull, por në praktik duhet pak kohë. Kështu që si fillim 3 muajt e parë e merr pak muajin e parë gjysmën, pastaj alternativat e tjera më të shëndetshme derisa arrim tek rezultati që edhe mësohem, pastaj thotë që nuk e pas kam ditur më përpara, janë këto gjithmonë ato pjesa që ushqimin aty e kuptojnë rëndësinë e vërtet edhe se si është dashur të ushqehet. Okay. E nëse rikthejmë sërish vëmendjen në këtë ditë të ftohta, sa e rëndësishme është kemi po ashtu edhe aktivitet fizik? Patjetër, duke marrë parasysh që jemi të mbyllur ose edhe aktivitetin fizik që mund ta kemi e bëjmë gjithmonë në ambiente të mbyllura ose e anashkalojmë fare, është e mirë që 3 herë në javë, nga 30-40 minuta, të kemi një aktivitet fizik. Ose për ata persona që e kanë punën edhe është pak e ngjeshur, unë gjithmonë i them, po sa do me pjesën kur shkon në punë, a e ke shumë afër, mos ik me makinë, ik në këmbë, kur është që mund të kontrollohet orari ose pjesa gjithmonë, sepse janë gjërat e vogla që bëjnë ndryshimin në momentin që e ke shpinë, do me thënë, mos merr ashensorin, mund të ngjitesh shkallëve. Janë ato gjërat e vogla, por që 3 herë në javë nga 30-40 minuta aktivitet fizik do të ishte e duhura. Okej. Ne i dham disa receta ose disa këshilla në veçanti për të vegjlit, për fëmijët, se si mund të kishin një regjim të shëndetshëm ditor. A mund të ndahnim mbase disa edhe për të rriturit në përgjithësi në këtë ditë, si do të mund ta nisnim një mëngjes, Jola?
Tani, tek të rriturit, duke qënë parasysh që ja është pjesa e punës edhe të gjitha këto një ndër receta që shkruajmë më shumë, është edhe tërshëra që mund të miksohet me fruta. Tek fruta kemi bananjen, mund të miksohet edhe me kivin, portokallin, do t'ishte një gjë e duhur, plus duke qënë për shkak të së shumë e rëndësishme edhe shëndeti, lëkurës edhe të gjitha këto që ti marim, frutat e thata mund t'jetë një pjesë e bashkuar miks shumë e rëndësishme. Kështu që tërshër me fruta edhe të thata dhe pjesën e fruta. Ave normale, do t'ishte pjesa e mëngjesit idealja. Normalisht me tërshërën, pastaj kemi edhe në produkte që është kemi qumshtin, mund të bëhet me kos ose me kefir, edhe i kemi një tik tek të gjitha produktet, ajo e dëshiruara. Pastaj për pjesën e drekës, gjithmonë në momentin që nuk kemi alternativa, atëherë një sallatë përgatitur në shtëpi dhe e marr me vete do t'ishte e duhura. Por gjithmonë, në momentin duhet t'i llogarisim të gjitha që duhet t'jetë edhe pasur nga ana proteinike, kështu që mund t'jetë qiçrat, mund t'jenë një zëvendësim i duhur, mund t'jetë me mish pule, pastaj mund ta kemi edhe me pjesën me vezë. Gjithmonë varion në kombinimeve që ata preferojnë. Për pjesën e darkës, duhet kemi gjithmonë një supë, sepse është edhe pjesa e të ftohtë, edhe në momentin sikur me rritjen e temperaturave, gjithmonë kërkojmë edhe më shumë gjëra më të nxehta. Kështu që pjesa e darkës do të jetë pjesa e suprave që mund t'i bëjmë, mund t'i kemi me brokoli, mund t'i kemi pjesën me kunguj, që është tamam me stinës, pastaj mund të kemi perime në furrë, lule lakër, mund të bëhet me mish të grirë, që të kemi një alternativë sa më të duhur. Dhe njëherë në dimër justifikohemi se nuk kemi alternativat të duhura për shkak të mungesës e disa mbase prej perimeve apo zarzavateve që jemi mësuar zakonisht të kemi në tryezat tona. Është më shumë justifikim, mungesë vullneti. Një ndër gabimet besoj është që kur ikim të bëjmë pazar, është që ikim kur jemi të urritur. Edhe gjithmonë paraprirëmi tek zgjedhja produkteve që janë më të shpejta. Këtë besoj unë. Normalisht se nuk i kemi të gjitha alternativat siç mund i kemi në verë, por që kemi produkte patjetër që po. Kështu që ajo është pjesa më e rëndësishme që gjithmonë të ikim me mendimin ose me një listë me veten, të paktën për një javë se çfarë mund të gatuajmë ose çfarë jo, kjo do të ishte më e dobët. Ja, impaktuese patjetër pazaret që bëjmë apo jo. Patjetër që po. Është shumë e rëndësishme tek ajo pjesa sepse gjithmonë është mirë të bëhet një listë. Në momentin kur bëhet lista, edhe regjimi ushqimor për atë javë do të jetë në bazë të saj. Në momentin që e provojmë, sepse gjithmonë gjërat e para janë paksa të paktën tek pacientët, thotë po unë gjithmonë shkoj, marr fruta, perime, por kur i merr me një listë dhe të gjitha që të duhen e sheh, ndërsa pjesa tjetër përpyem diçka që është më e gatshme, më e shpejtë dhe të bëhet më shpejt, sepse normalisht koha ajo që është e rëndësishme për të gjithë. Problem për të gjithë. Falenderoj shumë e dashur, kënaqësi gjithmonë kur të mirpresim në studion tonë dhe për çdo këshillë që ndan me publikun. Shumë kënaqësi edhe për mua dhe është tema tamam për shëndetin që kemi gjithmonë sa çfarë të flasim. Patjetër që po. Faleminderit të dashur edhe ju që na jeni ndjekur, duke ju falendëruar dhe duke ju lënë takim nesër në orën 18:00. Miropafshim, jemi shpejt.